إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي والسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد تجث falënderimet dhe tërë lavdit I takojnë vetëm Allahut dhul Gjelal. I lutëm dhe I përgjerohëm madhërisë e Tij. Është I vetëm dhe I veçantë, I pari pa fillim dhe I fundit pa mbarim. Është Allahu dhul Gjelal. Si Allahu nuk është askush. I lutëm, I përgjerohëm dhe I ftojmë të gjithë njerëzit pa dallim që ti përkushtohemi udhës Tij, të bashkohemi rreth litarit Tij. Destinacioni jon I vetëm dhe I veçantë që të arrijmë kënaqësinë e Tij. Të dashurit e mi, shumë selam dhe shumë salavatet gjithë në emrin e çdo besimtari dhe besimtare. E në veçanti në emrin e çdo vëllaut ton dhe motrës ton shqiptare. I qojmë selam e profetit ton, pejgamberit ton, të dashurit ton, njeriut I cili menoj edhe u lut për ne, madje edhe u përmallu për ne, madje edhe na qoj selam, edhe çka është hala ma interesant që e shton dashnin ton për atë njeri të bukur, për atë ftyrë të bekuar, për atë njeri me zemër të madhe, siç ishte vula pejgamberis Muhammed a.s. ai ka hi dorëzon të Allahu për ne. Prandaj, ku është esenca që besimtarët në të gjitha umetet, të gjitha pejgambert para Tij, dorëzanin e tyre kanë lidhë ngushtë me Allahun, edhe çdo besimtare ka përjetu atë të cilën du me tregu. Ku e ka gjetë atë elan? Ku e ka gjetë atë shpresë? Ku e ka gjetë atë ymëd? Pse nuk është dorëzuar pejgamber? Pse ai Rasul Allah me gjithat forcën e madhe të imanit Tij për asnjë çast nuk e ka ngrit flamurin e bardhë, nuk është dorëzu, po njëjta shkollë është edhe te Isa a.s. Pse nuk u frigu Isa a.s. se I pat vetëm 12 shok afër vete, njeri veçantë, I ardhun këtë botë me mrekulli, pa babë, me nom. Kjo është mrekullin, për nuk u dorëzu. Po Musa a.s. I cili u torturu, I cili u lodh, por asnjëherë nuk u dorëzu. Po Ibrahimi a.s. I vetëm, kur njerëz më të afërt shpinin ja kishin kthy, nuk u dorëzu. Po ata që u ballafaqon me faktet përballë Firaunit në kohën e Musës, edhe I torturun, edhe I masakrun, edhe I vrajtën për zgjalli, edhe ja këpotën ka me dur, gjokër rëkes lum, ishte nuk u dorëzun. Ku e gjetën atë forcë? Ku është ai moral, ajo etik që I mbajti gjallë ata njerëz? Sepse I besun Allahut, e Allahu dhul Gjelal për hatër të ati besimit freskët boni mrekulli për ta. Në këtë kohë, ku na sot jetojmë, me këtë trubullirë të madhe të krizave globale, e folë Zotit me një qetësi relative të bukur në shtetin tonë, që na duhet jemi mirënjohës Allahut për këtë mirësi e këtë begati, e me këto big informatat më dhoja, të cilat e kanë ngarku trunin edhe shpirtin ton, ne duhet vëllazën ta quajmë këtë kohë trazirash, mirë po në kohë trazirash, besimtari e ka shpërblimin sikur ai sahabi I pejgamberit alayhi salatu wassalam, I cili ka nis udhën
prej 4 anë të botës mi u përgjigj Muhammedit alayhi salatu wassalam në Medinë. Ti tash 1450 vjet je larg kohës ti, në kohë të trubullta, në kohë ku informacionet e kanë bombardu trunin ton, kur paknatësit e kanë vërshu shpirtin ton, kur trazirat nuk kalon cep të globit pa e prek, dije se gjdo adhurim i yti, gjdo qëndrese jotja, gjdo morali yti, gjdo bashkim, gjdo orvatje, për pache, për mirësi, kur një pjesa më e madhe njerëzve jenë të interesu me shkatru, me prish, me denigru, me bo fesat o vlla. E ti e pre atyne që dënë me bo regull, e nerë, e respekt, e etik, edhe me besu, edhe mos me dal prej regullit Zotit, prej udhës Zotit, me emër të Allahut, ti e kish problemin, si kur ti jesh sahabi i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sepse pejgambert e Allahut në çdo kohë prore qëndruan besnik fjalës Allahut, edhe asnjëherë nuk i dhan përparësi i notit, nuk i dhan përparësi pakujdesive, nuk i dhan përparësi lakmive, po i dhan përparësi kënaqësive të Zotit, edhe qëndruan sepse të dashurit e mi, ata e ditën që një ditë do të takohen në xhennet. Në xhennet, me emër të Allahut, Allahu do të na i kompenzoj mungesat në këtë botë e do të na kënaq në ahiret. Mirë, po shpirtat aty në burrave, dhe aty në grave, aty në plegjve tanë, edhe pse u ballafaqu me shumë perpetit të jashtëzakonshme të jetës kësaj bote, shpirtat e tyre, edhe pse ishin në trupat e kësaj bote, këtu në këtë dynjë të përkohshme, shpirtat e tyre e shijonin aromën e xhennetit ende pa ardhur dita e kiametit, sepse me të drejtë thanë dietarët, ai i cili nuk hyn xhennetin e kësaj bote nuk mundet me shiju xhennetin e ahiretit. Prandaj sa herë jeni ngosht, sa herë i lodhën, sa herë i raskapitun, sa herë që të vërshojnë halle, derte, burqe, gojle, probleme, sprova, përkujtoj ata burra dhe ato gra, ata besimtar dhe ato besimtare, të cilët dhe të cilat qëndruan stoik, edhe gjithmonë e përmendnin Allahun, edhe nuk lëviznin nga parimet e tyre. Edhe ata e nervozu, edhe ata e në prek, edhe ata e në idhnu, edhe ata i ka kop xhelozia, i dhënimi, i noti. E mirë, po kur ka ardhur momenti për ta rikujtu besën me Allahun, ky rikujtim i ka fresku. E na këtë gjumo, e si çdo gjumo tjetër, dojna me rifresku shpirtin ton, për atë dhe dashurin ton, për bashkimin ton, për ngritjen e aspiratave tona, ambicjeve tona, të lidhur tak së bashku, për hir të Allahut, në emrin e Allahut, nuk e lën Zoti pa na ndihmu. Në kohë më krizë të mundshme, ja sjellni një fragment nga jeta pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili është udhërrëfysi ynë, i cili me plot kuptimin e fjalës është simbolika qëndresës tonë, është dashuria jonë, komplet dine iman, i rrëthum prej 10.000 ushtarëve pa besimtar, në kohë kur edhe munafiqët dhe dyftyrshat u mundonin në çdo çast të fusnin huti dhe dyshime në kauzën e Muhammedit alayhi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam ju jepte shpresë shokëve të vet, edhe ju thonte se do të vijë koha kur për qytetit më të largët atje në përsi do të jetë pronë e juve, kur ata thesart e perandorive romake, e persiane, do të jenë pjesë e pasurive të patundshme të njerëzve të drejtë në këtë tokë, se kjo pasuni, kjo tokë, ky glob, ky vend, këta njerëz, këta janë të Allahut. E mirë, po kusht për të trashëgu këto begati dhe këto asete, është më konë në rrugën e tij dhe më konë i drejtë me emrin e Allahut dhul xhelal. Andaj në këtë lloj raste ti e gjen frymëzimin, e gjen atë qetësinë, shpirti yt kënaqet me emrin e Allahut, freskohet mendja dhe vëmendja juaj. E inshallah Zoti na i të fillon udhëtimin ton të mbarshëm. Prandaj edhe ne nuk e kena njet me leju që ky popull, ky vend, këta njerëz me humb shpirt
me humb ndërgjegje. Ju lutem për hir të Allahut. Ju lutem, populli veni ynë ka nevojë për stabilitet shpirtëror, më shumë se atë për politik, më shumë se madje edhe ai ekonomik. Stabiliteti shpirtëror, mental, intelektual, emocional është primar. Ju lutem, vllazën të dashur, ky popull kur më shumë nuk ka pas. Ky popull kur njëherë nuk ka pas këtë komoditet, këtë saltanat që thot populli, sikur se sot e ka. Mirë, po kur më do varfën shpirtërisht, emocionalisht nuk kemi qenë. Andaj duhet ta rifreskoj mendjen tonë, vëmendjen tonë, memorien tonë, ti rikujtoj me kohrat e vjetra, në mënyrë që të marrëm frymëzime, të marrëm shpresë e besë, e t'ju qasëm të ardhmës se me emrin e Allahut, Allahu ka premtuar dhe ka thonë wal aqibatu lil muttaqin, vërtet përfundimi do të jetë ndurt atyne që e patën frikë, respekt edhe të dashurit e Allahut. Mos u mërzit se nuk të njohin tokë, mërzito atë një dikush në qiell. Mos u mërzit pse nuk i reputacion këtu, por reputacioni jonë sa do të jetë i madh dhe i vërtet dhe i qëndrueshëm dhe stabil nalt te Allahu. Sa njeri ka fituar xhenetin me një fjalë, sa njeri e ka humb xhenetin me një fjalë, sa njeri i është afruar xhenetit për një vepër që në sytë tona është shumë e thjeshtë, po në sytë e Allahut është shumë e madhe edhe ka shumë begati në veprimin e saj. Zoti veprat e vucra i bën të mëdha me njetet e pastërta. Prandaj ti pastrojmë këto njetet tona, të marrim shembulltyr për njerëzve më të mirë të mundshëm. Kjo dita e xumë i përngjan asoj dite të madhe në xhennet, kur do të takojmë Allahun për çdo xumë, do të kënaqemi në takimin ton me Allahun. Përjetu me shpirt, me zemër, edhe pse je këtu, sot takosh me Allahun, ati kof shumë fal, nëse sytë e ballit ton nuk e shohin, se do ta shohin inshallah në xhenet, po sytë e zemrës, e shpirti yt, e mendja jote, e tër intelekti yt, e tër hapësira mentale, emocionale është e mbushur me Zotin, me krijuesin e gjithësisë, plot dashuni, plot respekt me emrin e Allahut. Allahu vështirësinë do të na kthej në lehtësi, edhe me emrin e Allahut, o burra, o vllazën, fetaria jon, dashnia jon për Zotin, leximi ynë i Kuranit, ardhja jon në xhami, prezantimi juaj në xumë, dashuria për hir të Allahut, o vllazni, le të jetë shërbes, le të jetë sebeb, le të jetë shkas që dhe të tjerët ta shohin atë lehtësinë e jetës e dashnin e veprave tona të mira për hir të Allahut. Nëse këtë e arrim me me emrin e Allahut, e kemi arrit me sukses me kry misionin për çka jemi këtë botë. Zoti për çfarë ka prunë xhami, për çfarë Allahu ta ka mush mendjen, për këtë arsye Allahut kalon me jetu, sepse don që ti mu bo sebeb edhe për tjetrin, për nurin e tij. Allahu na e mundsoft edhe na përkrav dhe na mbështet dhe në atë shkollën e meditimit, në atë shkollën e dashnisë, në atë shkollën e përqendrimit, në qëndrueshmërisë tonë për hir të Allahut, të bëhemi sebeb sikur gruri që pjekët afër grurit e trimrohet ai ushtari i ri pran ushtarit të vjetër, ashtu edhe ne ti motivojmë njëri tjetrin, ti japim shpresë e besë, edhe ti ndihmojmë se gjithë jemi rob të Allahut. Aty ku unë çaloj, ti din mirë me ec. Aty ku ti ki pengesa, mu mirë ma thot mendja edhe gjuha. E ta plotësojmë njëri tjetrin, e të ecëm mbar duke rikujtuar dhe duke gjetë frymëzimin e të parëve tanë, sepse ata kanë besu se një ditë do të kënaqemi me Zotin ton në xhenetet e tij, çka syni s'ka pa, veshi s'ka dëgju, dhe fantazit dhe imagjinatat tona nuk kanë përjetu atë që e Zoti me Kur'an e me hadithe Rasulullahi alayhi salatu wasalam na premtun, e premtimi i Allahut gjithmonë është valid deri në ditën e Kiametit. Allahu ju rujt, e ju gëzoft, e ju dhasht, e ju dasht, e ju lasht deri në Kiamet. Dhash Zotin qendroje tona, të flitet shqipja, bukës buk e ujit uj, me bismillah, me elhamdulillah. Ky ezan tek jehoj
edhe të kumbëj, deri në ditën e kiametit, me paqe, dashuri, respekt, afërsi, mirësi, begati. I lutëm Allahut për gjithë ata njerëz që kanë halle, derte, smuja, mërzi, idhnime, burgosje pa të drejtë, ata që janë në gjendje kome. Kemi një rast një vëlla në shtetet perëndimore, ka qenë fjalë se ka vëllaun, djalin, babën, në rast shumë të ram. I lutëm Allahut që Allahu ta kthjell, që Allahu ta shpëtoj, që Allahu ta ndihmoj, që Allahu ta aftësoj, që Allahu ta gëzoj familjarët me shërimin e tij, ya Rabbel Alamin. I lutëm Allahu dhul xhelal për vëllaun ton Bacin Selim, që Allahu ta kthjelloj, ta forcoj, ta lehtësoj, për hoxhën tim Haxhi Hasanin, për gjithë ata të cilët kanë nevojë, ja i madhi Zot, ja Allah, udhëzoj, drejtoj, stabilizoj, lehtësoj, kthjelloj, frymëzoj, jep ju shpresë, jep ju besë, largojo mërzit, largojo të gjitha destabilitetet në shpirtet dhe zemrat e tyre. Ja i madhi Zot, shishbana imanin, islamin, ihsanin, largona kufrin, shirkun, bidatin, të keqen e kështu me radhë. Allahu dhul xhelal ja lehtësoft, edhe i ndihmoft, i dhasht, edhe i dasht, edhe i lasht. Ja Rabbel Alamin, formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Ja Rabbel Alamin. Gjithsesi i lutem Allahu te barekuhu taala për një vëlla të cilin e ka gjendje shumë të rëndë, është gjendje kome, me plot kuptimin e fjalës. Inshallah Zoti ja lehtëson, inshallah Zoti e ndihmon, inshallah i madhi Zot e të fillon, e gëzon, e rehabiliton edhe i ndihmon. Zoti është i vetëm që bën mrekulli. E bën Zoti të mrekullueshme veprën e tij, madje kur edhe stopohen mundësit dhe aftësit e shkencës dhe të mjekësisë. Zoti bën mrekulli, bëhu dhe ajo bëhet. Madje bëhen senet edhe pa thonë Zoti bëhu, vetë pse Zoti dën. Vetë pse Zoti ati ku shumë fal dën. Kjo është e mrekullueshme, lutna që jemi besimtar të Allahu dhul xhelal. Vllazën, para se me ulë dhe me bë duan që na duhet për hutbes, ju njoftoj që të dielën me datën 26, është ditë e diele, 26 tetor, do ta kemi një event, një tubim, se hymi në fazën e dimrit. Madje ndrohet edhe ora, dreka falet në ora 12, shkurtohen namazet afër pranë njëri tjetrit. E ju lutem të gjithë jeni të ftuar. E kemi musafer special nga Lugina Preshevës, nga Tropoja, nga Zhegra e Agim Ramadanit, hoxhallar vllazën ton, me qëllim nuk pjo përmendje emrat në mënyrë që kur t'i shihni të jetë surprizë për ju. E dojna me bën një nej vllazënore, pa këto zhurmat e fushatave, pa këto zhurmat e mediave, pa këto ngarkesat që na e lëdhen shpirtin në plot kuptimin e fjalës. E Allah e poft hajri ya Rabbel Alamin, po dojmë një farforme mu qkysh nga kjo ngarkesa psiqike, emocionale, shpirtnore që e ka ngarku trunin dhe shpirtin ton, po dojmë mu kënaq të gjithë pa dallim, të gjithë të bashkuar për një kauz, të gjithë rob të Zotit, rrethllitarit Zotit në shpinën e Zotit. E mirë se veni, jeni të mirë se ardhën. Allahu ju shpërbleft, e qofshin faqe bardhë. Një ju garantoj që me njërë s'keni me njërë sikur se sot, me emën të Allahut, e për tjerat jam i bindur se do të na del mirë edhe ma mirë. Qofshin bekum, faleminderit shumë, respekt. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا لازم ثوت اللهم القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين mos u shqetësohuni dhe mos u ligështohuni jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Para sa me përmbyll, po du më ju rikujtua edhe diçka. Verës ju thoja vllazën duhet me ble peletin.
E ja, mundi ndjersa sadaka juj, sot nxet, u kënaqëm, deri një qeni me mojtë hutben, nuk nërth kërkush këtu heq. Absolutisht. A për vrejni, nëse na munuhemi pak, e bashkuhemi, rezultatet me emën të Allahut janë të arriqme. Këtu me centa kanë fillu. Kjo mirëmbajtje bëhet me centa. E na kena me emën të Allahut një vizion që do ta bëjmë një renovim në xhami me emën të Zotit. Vesa se ka orë dakike me anis. E me emën të Allahut Zoti këmë në animu. Prandaj çdo cent juaj që i bën do të trek. Si kokër e kalamuqit. Vallahi l'adhim. Venin e duhur, në kohën e duhur, edhe në kohë reale, prap juve ju kthehet. Zoti na ndihmoft, e na lehtësoft. Kështu Zoti e ka begatu, prandaj na vetëm duhet emanetin e Allahut me realizu. Qofshi të bekum, Allahu ju rujt. Çfarë duam që bona për atë vllahun që është në kum, emrin e harrova, por i madhi Zot e din për çka po lutna. Ja Rabbi, Allahu e shëroft. Edhe njerë për lutna, se o gjendja shumë e randë. Ja Allah, Allahu e shëroft. Allahu e këthjeloft, Allahu e zgjoft. Allahu dhul gjelali dhe është ymër, shëndet e kuvet e bereqet. Ja Rabbel alemin. Amin. Haqë marëm thërra i kametin e qufshit i bekum.